Kullat e veriut do të rihetëzohen për t'u kthyer në dispozicion të zhvillimit të turizmit kulturor historik. Ky është projekti më i fundit i Ministrisë së Kulturës, Turizmit dhe Sporteve në bashkëpunim me programin gjerman GIZ Albania dhe Drejtorinë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Historike në Shkodër. Takimi i radhës për këtë projekt u zhvillua në Bashkinë e Malësisë së Madhe, ku morën pjesë banorë që kanë ruajtur kullat deri në ditët e sotme. Sipas koordinatores së këtij projekti Fabiola Rapi, deri më sot në veriurin e Shqipërisë, përfshirë edhe Dibrën, janë evidentuar 350 kulla. Ne në fakt kemi ndërmarrë një projekt i cili ka të bëjë me inventarizimin e kullave të veriut, një projekt që do merret në detaj dhe në fund fare do konkludojmë me një program konkret që do t'i propozohet Ministrisë së Kulturës për rivitalizimin dhe rijetëzimin e kullave të veriut. Kemi pasur mbi 350 aplikime banor të kullave, të cilët janë të interesuar që kullën e tyre ta kthejnë në aspektin turistik, mund ta kthejnë në një kull muze, mund ta kthejnë në një kull që ka të bëjë me aspektet agriturizmit, bujtinës etj. Këtë banorët e kanë parë si një potencial për të parë një mundësi shumë të mirë për ta inventarizuar, identifikuar kullën e tyre, por mbi të gjitha ta kthejnë ato në aspektin turistik edhe të promovueshëm për Shqipërinë e Veriut. Ndërsa drejtori i Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Historike, Elidon Sokoli, tha se vetëm në rajonin Shkodër Mirdit Kukës janë identifikuar mbi 200 kulla dhe ky proces vazhdon. Ne jemi goxha të kënaqur sepse janë mbi 200 aplikime që janë bërë në territorin që administron DRTK Shkodër, që kalon pra në mes tre qarqeve, Shkodër, Lezhë dhe Kukës, dhe tash presim me përfillimin e kësaj etape, dokumentimin pra dhe aplikimet, presim edhe fillimin e fazës së dytë, që është edhe hartimi i projekteve të rihetëzimit të këtyre kullave. Sokoli thotë se pas evidentimit të tyre do të nisë faza e financimit për rihetëzimin e këtyre kullave. Bëhet fjalë për një bashkëfinancim mes Ministrisë së Turizmit, Kulturës dhe Sporteve dhe GIZ Albanias nëpërmjet ambasadës gjermane. Të pranishmit e mirëpritën këtë projekt, duke theksuar se krahas ndikimit në zhvillimin e turizmit kulturor historik, i bëhet një shërbim i vlefshëm ruajtjes së dëshmive të identitetit ndërtimor shqiptar e në veçanti atij të veriut. Në emër të Bashkisë së Malësisë së Madhe, kryetari Tonin Marinaj siguroi angazhimin që këto kulla të certifikohen me dokumente të rregullta, duke konsideruar si pasuri e rëndësishme kombëtare.